faktikisht, sonte si mësafir të pare kemi një amër që ka falë shumë kontribut për Kosovën, e aje që përbëntash është magjike nga që po ndërto një tarë me për generatat e reja, edhe me shumë knatësi kemi me folë për vitin e akademik edhe detaje tjera që përna vinë nga Gjimnazi Cambridge bashkë me Krejon, Zotri Besim Veçaj. Zotri Besim, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe juve, për ftesën. Në fakt, hiç nuk kemi nevojë kështu me pas gojle, pushimet ata që i kanë kry, kanë kry, kanë shijuar maksimum, edhe mos me pas problem se ku më regjistru, ku më shku, çfarë oferta është dera hapur për Cambridge-et. Dera hapur me plot zemër, sigurisht që Gjimnazi Cambridge është një institucion privat i arsimit, i cili si vjet ka kënduar 25 vjetorin e themelimit. Kemi filluar si institucion arsimor që ka ofruar kurse për gjuhë huaja, anglisht, frëngjesht, italisht, shqip për të huaj. Dhe në ndërkohë në vitin 2006 është qëndruar në shkollë të rregullt dhe që nga 2006 do të jemi në ndërtim të gjeneratës, në mësim të sistemeve të reja të arsimit, në ndërtim të një kulture e cila sigurisht që do të mundëson që njerëzit ta mësojnë më të mirën nga vetvetja e vet, ta njohin ambientin, ta njohin rrethin, ta njohin shoqërinë dhe të japin pastaj për shoqërinë, të japin me profesionalizmin e tyre kontribut për vendin dhe për familjet e tyre. Pra ne me krenari themi që 25 vjet nuk duken shumë në kuptimin e historisë, por në ndërtim të një institucioni privat të arsimit sigurisht që është një e kaluar e begatshme me shumë nxënës të mirë, me shumë suksese, të cilat realisht jo që i gëzohen vetëm prindrit, por i gëzohen edhe ne pasa dhe prindrit, edhe sigurisht edhe mësuesit, arsimtarët e tyre janë krenar me punën që bëjnë. Ka kalu faktikisht tani se pas vite i bjen rrëth 3 dekada kontribut edhe që jënë për tjilë disoa gjenerojta. Ta shpo një zviti ri akademik me përhajrë objektin e ri edhe në Prishtin. Qa një bu gati, se në ndoan rrëth pak dit, më pak se një muaj për kur ka me njës edhe që kanë qenë, dërsa me ndoa pak informata se që ka ofron Cambridge gjimnoze. Po, tani ne jemi në fazën përmbyllëse të ndërtimeve, kemi bërë një kampus i cilë është me plot kuptimin e fjales besoj model edhe për shkollat e tjera, është kampus modern, i cili kombinan modernen me nivelin, le themi, sa matë, ma shumë me koncentrim për mësimin e gjuhës shqipe, por edhe mësimit e tjera. Objekti si tili ka 6.000 metra katëror, një 800 metra katëror dedikohen vetëm mësimit shkencës, si pas programit që quhet STEM tash, është shkenca, teknologjia, ingjineria edhe matematika, të cilat realisht për kushtet e sot me kur teknologjia është duke u zhvilluar në mënyrë ekstreme, rinia jonë ka nevojë që ta mëson pjesën teorike dhe ta zbaton në praktik në mënyrë që të mos mbesim duke kërkuar se ka kanë zbatim. Pjesa tjetër është pjesë e rëndësishme, do thotë edukimi fizik i fëmijëve, i cili po besojmë që është jashtëzakonisht e rëndësishme. Pra ka sallë sporti të brendshme, ambiente sportive të jashtme. Mbi të gjitha ka edhe restoranin i cili e shërben ushqimin ekskluzivisht për fëmijët, duke respektu normat standarde dhe normat më të larta të ushqyeshmërisë dhe të përgatitjes së ushqimit për një fëmijë të shëndosh i cili qëndron 8 orë në shkollë dhe i cili duhet të ushqyej në mënyrë mjaft cilësore. Gjitha me një vend kështu. Po, të gjitha me një vend. Ambienti po e them është jo shumë larg Prishtinës, është rrethi i qeverisë, afër Prishtina Mollit. Lokacioni ka një qasje të jashtëzakonshme. Për më shumë, ne vitin e kaluar kemi bërë edhe certifikimin si pas ISO standardeve. ISO standardet jo vetëm për menaxhim, por edhe për edukim. Është institucioni vetëm në Ballkan, po e them me plot kuptimin e fjalës, e vetëm në Ballkan, i cili është licencuar nga TÜV-i Gjerman, TÜV Nord, për trajtim cilësor të procesit të edukimit. Ky standard është 21001, i cili na ka futur për procese të jashtëzakonshme, qoftë në kurrikul, qoftë në cilësi të mësimdhënies, qoftë në përgatitje të arsimtarëve dhe shumë gjëra tjera. Pra shkolla është, dua të them që të gjitha ata të cilët do të vinë, fillimisht do të dashurohen në objektin dhe në ngrohtësinë që ofron objekti dhe stafi dhe pastaj dashuria e tyre vazhdon me mësuesit, me arsimtarët, me shkencën, sepse ne pretendojmë që arsimtari i mirë është një nga burimet e ngritjes së fëmijëve, sepse arsimtari i cili është i mirë, ai duhet t'ju jap një larmi të burimeve, sepse ka sot shumë burime për marrjet e durisë, saqë arsimtari duhet të jetë një koordinator aty në urive.
Pra ne do të afrojmë një ambient të ngrohtë, fillon nga parafilloria deri në klasën e 12, është një cikël i tërë. I plotëson në kuptimin e sigurisë së fëmijëve, se cila kategori e ka hyrën e veçantë, ka ndonjë pjesë fizike të shkollës, kështu që po besoj që kemi bërë një institucion i cili ngërthen modernën, i cili ngërthen përvojën tonë afatgjate. Shkolla është themeluar nga prindi im, i cili është profesor i gjuhës shqipe dhe i cili ka 60 vite përvojën në fushën e edukimit në veçit shkollave. Normalisht unë sa kom pas shkputje ku kam qenë angazhuar në politikë, kam qenë pak më larg, por jam kthy me flot kuptimin e fjalës. Si kam kthyer edhe votës time akademike në fakultet, por edhe pjesës së ndërtimit të një institucioni privat. Çka bën fort faktikisht themelët e një institute arsimor? Çka do pozicionojnë? Tha që ka marrë akreditim gjerman për vjushmërinë e punës edhe kurrikulën që e ka brenda. Çka i bën fort themelët e Cambridge faktikisht? Shihni, shkolla nuk funksionon pa pas atë këndshën e famshëm të edukimit. Një është arsimtari mirë, nxënësit, të cilët janë të përgjithshëm dhe prindërit të cilët bashkëpunojnë. Dhe ne në bashkëbisedim shumë të madh që kemi pas gjatë këtyre viteve me prindërit edhe me fëmijët, kemi munduar që ta zgjidhim atë çka është e nevojshme për momentin. Fëmijët tanë janë me plot kuptimin e fjalës kozmopolitan, në kuptimin e gjuhëve, janë fëmijët të cilët dinë shumë më shumë se sa kemi ditë ne kur kemi qenë gjëna ata tre. Do shta për mas, do ta marr kur unë kam qenë në klasën e parë dhe fëmijët e mi apo fëmijët që janë sot në klasën e parë kanë spaku 10 herë më shumë informacion. Dhe është një studim i cili e ka bërë IBRD para disa vitesh, ku thotë që një fëmijë që është në klasën e parë kur ta kryen fakultetin ka me punu 80% punë të cilat sot nuk ekzistojnë. Pra, shoqëria është duke u transformuar në mënyrë rrënjësore dhe kjo ne po pretendojmë që të përgatisim fëmijët që të jenë të adaptueshëm, të trajnueshëm me instrumente të mjaftueshme që ju i bëjnë ata njerëz mirë në kuptimin e teknologjisë, por nëse flasim për çka dallon shkollën tonë është se ne primare kemi edukimin e fëmijëve në kuptimin e një edukate të qytetëruar, sepse edukata qytetare si element është e rëndësishëm jo vetëm për të kuptuar institucionet, por për të ndërtuar prej pjesës le të themi personale, sjellja në rrugë, të qenit qytetar aktiv, janë elementet të cilat ndërtohen bashkë me shkollën dhe me prindërit. Pra, fokusin do ta kemi edhe në gjuhën shqipe, por ajo çka është mbi të gjitha dhe unë në procesin e selektimit të stafit, me stafin kam biseduar që gjithmonë duhet të tentojmë ta nxjerrim më të mirën prej fëmijëve. Do të thotë fëmijët duhet të kenë mendim kritik. Nuk është më koha kur njerëz simtar hyn klasë thot këta e di unë dhe kjo është kështu dhe nuk ka rrugë tjetër. Ideja është të ndërtojmë një mendim kritik. Dhe ky mendim kritik ndërtohet kur arsimtari e kryen punën e vet, për cilën ne jemi të thirrur dhe e bëjmë me pasion, kur nxënësi ka gatishmëri për të mësuar dhe kur prindi e orienton gjithashtu fëmin për të mësuar diçka të re. Pra ne marr parasysh që gjuha shqipe dhe edukata janë elementet përcaktues për personalitet të fëmijëve. Ne kemi vu fokusin në këtë element dhe pasa elementet tjera të cilat e përcjellin, pra është elementi i ndërtimit të një rrethi ku fëmijët ndihen mirë, të sigurt, ku janë pjesë e familjes, sepse parimisht nëse analizojmë kohë, e kalojnë një tretën e kohës në shkollë dhe ata duhet të jenë pjesë asaj familje. Pra ambient edukativ, ambient i cili jep motive për shkencë, ambient i cili mëson gjuhë të huaja dhe ne nuk do të tolerojmë që asë një nxënës joni të shkon dhe të merë kurse në përvendet e tjera, sepse duhet të kete gjitha të përshira në kohat e të saj. E përmend dhe ndërtira është edhe raportin print nxënës edhe mesim nxënës, ndoshta kërkesat e interesante që i merë ose e shenjë interesimin e madhë prindërve që kanë kërkesat që veç ata i bojnë rrët stafit juj? Po, kërkes të cilë gjatë tyre ditve pas hapjes më datën 15 qëshorë që kënë pas një hapje formale, ka qenë që të kanë hapsirë dhe për të eliminu bullizmin në shkollë. Kjo është një piesë goxha problematike e shoqërisë në përgjithësi. Dhe në këtë drejtim ne kemi marrë një pedagog i cili është doktor i shkencave dhe është i specializuar për psikologjinë emocionale të fëmijëve. Kjo është një nga kërkesat të cilët prindërit e kanë bërë që fëmijët të mos ndihen të shkputur nga shoqëria. Dhe kjo është dukuri shumë e shpeshtë.
do të nuk mund të shoqërohen me të tjerë, kanë probleme, është bullizmi dhe shumë elemente tjera të cilat ata i përcjellin. Pra kjo është një segment. Segmenti i dytë që më ka bën me mendu me e forcu pjesën e gjuhës shqipe të cilën po përmendi, është se një numër i prindërve kanë kërkuar thotë, a ka mundësi më ofru orë shtesë në gjuhë shqipe, jo në gjuhë angleze, sepse gjuhën angleze janë duke mësuar nga teknologjia dhe nga këto, por në gjuhën shqipe, sepse pasuria dhe ngritja e personalitetit bëhet në gjuhën antare. Gjuhët e huaja, teknologjia janë instrumente të cilat e ngrisin personalitetin e një fëmije, po jo për të ndërtuar bazën e tyre. Dhe një e tretë që ne kemi marrë më shumë për kushtim, është një ish cimerimi në studim, i cili para 3-4 ditë e shërë dhe vizitoj shkollën me fëmijët e vetë. Tha besim, na duhet nështa me pas më shumë aktivitet fizik në shkollë. Realisht, për këtë edhe përmenda salën e gjimnastikës dhe pjesën e jashtë në sporteve, sepse rinia jonë disi është mbyllur dhe shpesh si viktimë e teknologjisë janë duke pasë edhe pasuja e tjera. Prologjika është që ne të ndërtojmë një fëmijë me kulturë dhe edukatë mbi bazën e gjuhës shqipe, i cili i përdorë resurse tjera si që janë gjuha anglezë dhe teknologjia për të arritur dhe vlerësuar personalitetin tamë dhe të cilat gërshetohen me një personalitet të shëndosh edhe në kuptimin fizik, sepse pa qenë në kuptimin fizik të shëndosh, problematika është të tjetë edhe të koncentruar në mësime. Pra këto janë ato elementet thelësore të cilat ne pretendojmë që jo vetëm me përkushtim, por me fisnikri dhe me dashuri shumë të madhe do t'ju afrojmë gjithë nxënësve tonë. U përmend gjuha shqipe, shtimi i orëve të aktivitetit fizik, sa ku mujtë me kuptu, ka me pas edhe orë të aktrimet, edhe orë tjera që ndështaj për te i lëndëve që janë të obligushme, që ka me pas? Po zonë, ne jemi të ndërum që kemi nxënës që janë regjistru këtë vetë dhe që janë super të mirë dhe edhe janë, le themi, artist me potencial të madhë për këndim dhe elementet të aktrimit. Kemi edhe të jashtëm të cilët kanë shprehur interesimin që janë aktor profesionist në çështë moshën e re, në kuptimin e shumë roleve që i kanë luajt. Dhe në këtë drejtim ne kemi pas knasin dhe fatin që bashkëpunojmë me Teuta Krasniqin, që Teuta tjetë pjesë e jonë, e cila ka me ofrue klasë për dramë. Pra, ne do të tentojmë që ti gjejmë ato pikat më të forta të fëmijëve, në mënyrë që ata ta gjejnë pjesën e dashurisë të tyre profesionale, jo të lejojmë që prindërit të ndërhyjnë në ndërtimin e karrierës dhe personalitetit të tyre në mënyrë flagrante që nga njëherë neve dhe dimë, sepse kemë dëshirë të qojmë andaj ka jemi vetë pak, po thjesht ata ta shohin për muziken do të ketë profesionist që nga klasa e parë, për gjuhën angleze profesionistit që kam i pas çdo orë, çdo ditë nga një orë gjuhës angleze, për edukatë fizike kam me qenë arsimtari profesionist i edukatës fizike që kam i trajtu pe klasës parë, dhe për aktrim, pra ne do të tentojmë që ta gjejmë atë hapësirën ku nxënësit duhet ta ndërtojnë të armën e tyre. Edhe është mirë prit me gjas edhe nga fëmijët edhe më shumë këtë pjesën. Po, prandaj po e them, këtë kjo si koncept e bën një shkollim i cili është adekuat. Këto po e them edhe nga përvoja që e kam edhe si profesor vet, sepse fatkesisht ne shohim gjithçka në fakultet kur na vjen. Unë se vjet kam 26 vjetorin e punës në fakultet ekonomik dhe shoh cilat janë mangësit dhe detyre jona është që të eliminojmë gjitha ato mangësi të cilat potencialisht rinia jonë i ka. Detyre shkollës është që studentet me inteligencë mesatare dhe me një shëndet të plot dhe me një përkohet të prinderve të bëjnë nxënës të mirë. Të fundit ata që janë të mirë, jo gjithmonë kanë nevojë për shkollën e parasimtarë, sepse kanë i gjenë burimet vetë, por shkolla është ajo e cila e merë përgjësin, pra në momentin kur hën, duhet ta merë përgjësin edhe për edukatën, edhe për suksesin, edhe për sjelin e ti në rrugë dhe gjitha, marë parasysh që kjo gjithmonë duhet në bashkëpunim e prinderve, sepse pa bashkëpunimin e prinderve, po thuj se kemi të famë. A ka ndruhe dhe shqecimet e prindve fakt, ndoshta në gjenerata e prindve si mosha juj me gjenerata e prindve tri? Po sigurisht që ka ndryshuar. Ka ndryshuar dhe burimet e informacioneve shumë. Neve na ashton, po zëm, duhet në mësu matematikë, duhet në mësu këta, duhet në kushtë nërmale, në zënësit nuk janë ma ata të cilët kanë, le temi, as përjetime, por as ga dishmëri, më marë më bo generalist me plotë kuptimin e fjale, sepse së mundësh me qenë i mirë në gjitha.
Problemi i shkollimit ton që kemi pasë që ne po pretendojmë ta adresojmë atë është mos me prodhuë generalist, të cilët dinë gjithçka nga pak, por asnjë element deri në fund. Kjo është një tjetër pikë e fortë e Cambridge School që mundohet me. Pra ne po tentojmë që ata fëmijë të cilët kanë potencial për art, të orientojmë të art, ata që kanë për shkencë, për muzikë, për lëmi të ndryshme në mënyrë që thjesht ta orientojmë një personalitet i cili do të kontribuojë për shoqërinë, sepse te fundit shkolla përveç obligimeve që i ka në raport me fëmijët, ka edhe obligim në raport me shtetin, sepse janë le të themi prodhimi më i mirë i mundshëm që ndërtohet në një shtet. Kur jemi ndoshta tek vera, kemi pas edhe organizime aktivitete verore, summer camp ose diçka nëse nuk jam gabim? Po. Sigurisht që ne kemi pas edhe kampe verore. Unë, para se të hyj në kohën e politikës, një kohë gjatë e marrë me edukat qytetare, kam bërë trajnime për mes një institutit amerikan në fushën edukat qytetare, dhe besoj që këto kampe verore të cilat i ofrohen fëmijëve nuk janë marrë si tim vetëm për ta përforcu një lëndë, por janë për të ndërsu personalitet të fëmijë. Ndoshta po e mbi theksoj këtë çështje në personalitetit, por po them në bazë të përvojës të cilën ne kemi që 25 vite si shkollë, që ndërtimi personalitetit dhe e qartësimi çka fëmijët dëshirojnë jetën e tyre është element shumë i rëndësishëm. Prandaj për këtë arsye po them që kampet verore bëhen për socializim, kampet verore bëhen për thellim të informacioneve. Ne fokus do të japim shumë edhe pjesës së leximit, por edhe do thotë në kampet verore leximi, diskutime, tema, debate të cilat janë, por edhe teknologjisë informative. Ne jemi duke menduar seriozisht për ta futur edhe lëndën e kodimit, e cila është element i rëndësishëm, sepse personalisht besoj që resursi më i mirë i mundshëm të cilin neve kemi dhe potenciali për të ndërtu identitet ekonomik shteti jonë është rënia e cila dhe teknologjia i cile ka interes për shfrytëzim të teknologjisë, por jo për me shfrytëzu për rrjete sociale, por të jenë kontribuës të ndërtimin e teknologjisë, jo shfrytëzues të teknologjisë. Dhe në këtë kuptim, këto do të përmbajnë edhe pjesën të kampeve verore që latë të një fikurë të këtë. Edhe po, ndoshta veç kur do tjetë ose keni vendos adresën, lokacionin, si kom mbajt, si kom me shku, apo? Ne për këtë vetë, tani jemi në përgatitje të fillimit vitit shkollor, po ato do të mbajnë. Ne kemi dy lokacione, kemi kampusin e Pej, me cilën gjithashtu krenohemi shumë, sepse kemi ndërtu shumë gjenerata, dhe në kampusin Prishtina. Pak Cambridge gjithandej, po përshpërndohet. Cambridge gjithandej, po. Ne kemi fillu si shkollë gjuve të huja, e thasht 2006 në jemi transferu në shkollën të regullë, sepse besoj që përplëtsimi i fëmive nuk bëhet vetëm me kurse e shtesë, përplëtsimi bëhet me duke në të mërte. Në fakt, pleqka e përmbledhën, me një fjallë që përbëse anakaike dhe diçka pa përmend rreth gjimnazet, që vjen me theksu edhe duhet me ditë edhe krejt që pustojnë me pa tjetër. Jo, besoj që i tham kërësisht gjera të cilat janë për të thënë, ne ju thatë e nisët me dyrë të hapura, dyrë të hapura janë. Ato që ka unë mund të them është se të gjitha ta fëmijë të cilët do të vinë aty do të jenë pjesë e jona suksesit tonë të përbashkët bashkë me prindrit dhe i ftoj që ta konsiderojnë edukimin jo shpenzim por investim. Kjo është një temë të cilën jemi duke diskutuar me shumë njerëz, sepse në kohën kur unë kam vendosur me shkuën studime në temën e Kroaci, prindërit e mi po thonë që kanë qenë në situata shumë vështira me kërkesën time për të shkuar për të studiuar në Kroaci, se mundësitë financiare nuk kanë qenë ku më ditë sa, por që me lekun e fundit e kanë dhënë për edukim dhe e cila pastaj ju ka kthyer. Unë besoj që investimi më i mirë i mundshëm për gjeneratat e reja është investimi në arsim dhe në edukim të cilët do të kthehen, po them, me dashurinë e vendit, jo me tendenca në gjithë qysh me gjithë rrugën me dalë jashtë Kosovës, sepse Kosova pa marrë parasysh etapave të cilat po zhvillohet, ka një performancë shkëlqyeshme të rinisë. Rinia është pjesa më e shëndoshë e jonja dhe duhet ta ndërtojmë. Pra logjika e ndërtimit është mbi bazën e familjes së shëndosh, familjes së pastër, edukimin të mirë dhe një rinie e cila nuk një kufi në kuptimin e diturive. Dhe këta ne besojmë që do t'ju ofrojmë të gjitha gjeneratat. Në fakt, kremi të kjo pjesë, Cambridge ofron edhe shumë, ose mbanë edhe shumë gara që veç vlerësohen edhe në zënësit edhe shpërblehen
për mundin ose për sukseset që veç ata i kanë. Në lëndë dhe në fushat ndryshme. Ne tash pozëm në PEI, në kampusin e PEI-s, si vetë kemi pas nxënës të cilët kanë marrë pjesë në përvara, dhe cilët janë referuar dhe kanë zënë pozicionit mira, dhe temi kemi qenë në nivel komunal të parët, në nivel të rajonit të parët në matematikë, për klaset e 11-ta, të dytet me klaset e 12-ta, por kemi edhe artist shumë mirë, kemi matematicien, dhe këtë ta janë shpërbry pasta edhe nga shkolla, sepse normalisht shkolla mbi bazën e performancës pyrë pasta jep edhe bursa, por edhe pjesëmarrjen e për, dhe temi, garat e ndryshme dhe eventet e ndryshme cilat e pasurojnë dhe e rrisin dhe të besimit të fëmijit. E po mirë, fakt